Për doktori patriot, kure kishte parë se si kriminerit e kishin bërë cop-cop, dhe e kishin shyrë trupin e Gjemajliu të pamposhtur, duke ecur gjurme të pararësit të ti, të famshëm, adhëtarit doktor Ali Sokoli, që nuk kishte pranuar të nënshkruan të mbytje në tortura të Fazlije Grajçevçit, refuzon në mënyrë kategorike në nënshkrimin. Për kriminerit sërb, me 2 qershor 1989, i hakmerën, një muaj e gjysmë pas vrasjes në tortur të profesor Gjemajliut, e helmojnë doktorin patriot Halil Berisha. Motra dhe vlezër, historia e qëndresës eroike në përburgjet dhe kazamatet Jugoslave të bijve të mdhenjë të popullit ton është e njohur për të gjithë, për janë të pak të ta që hynë në burgje dhe nuk dolen të gjallë nga to. Fazlije Grajçevçi nga Drenica, Shaban Shala nga Lopi, Afrim Abazi nga Ferizaj, Gjemajli Blaku nga Istogu, Zia Shemsiu nga Gjiloni, Gjemajli Berisha nga Prizreni, Arif Seferi nga Gumanova, Besnik Resilisa nga Podujeva, janë të burgosurit politik shqiptar të cilet janë mbytur në tortura shnjërzore. Është njohur fakti se luftës armatosur qilimtarët të populli shqiptar në Kosovë, në Maqedoni dhe në Kosovë lindore, i ka paraprir një epokë tërë e përpjekjeve dhe ngjarjeve të lavdishme këmtare. Në atë epokë, që është shkruar në historinë e popullit shqiptar me shonjë ari, roli dhe kontributi i profesor Gjemajli Berishës ishte i rreshtave të parë. Lëvizja politike ilegale në Kosovë e vise, me rënjën e dëshmorit të kombit profesor Gjemajli Berisha, mori një goditje të rëndë, sepse humbi për gjithmonë një nga antarët dhe drejtusit e saj, i cili me vlerat e larta që përfaqësonte, paralajmëronte të një udhëheqës të përmasave të mëdha këmtare. Viti 1989 ishte viti i ngjarjeve të mëdha për Kosovën dhe popullin shqiptar. Shokët dhe bashkëbimtarët e dëshmorit të kombit, profesor Gjemajli Berisha, me gjithë humbjen që përjetuan me rënjen e Gjemajliut, luftën për liri nuk e ndalën, por përkundrazi i dhan hovë edhe më të madhe. Rënja për liri dhe gjaku i derdhur nga dëshmori i kombit Gjemajli Berisha u pasua në të njëjtin vit me 2 nëntor 1989 nga udhëheqësi i lëvizjes politike ilegale Afrim Xhitia dhe shoku bashkëfitari i tij Farif Fazliu. Llapianët legjendar të popullit shqiptar në kryeqytetin e Kosovës dhe Prishtinë, duke mos u dorëzuar, filluan një luftë shumë të pabarabartë me ata armiq të cilët para 7 muajve kishin mbytur në tortura shnjërzore shokun e bashkëfitarin e tyre në burgun e Prizrenit të shmorin Gjemajli Berisha. Pas rënjës Gjemajliut, Afrimit dhe Fahriut dhe pas largimit për shërim të Fadilvatës, ilegalet e Kosovës u dëpsuan shumë, për luftën dhe përpjekjet për liri e pavarësi nuk i ndalën. Duke e parë se pushtusi po i mbyste vriste të gjitha ta që guzonin të kundërvijeshin, u themelua e lavdishmja Ushtria Shlimtare e Kosovës, i cila me luftën e sajt armatosur shlimtare bëri realitet shumë nga ëndra e madhe të rënve për liri jo vetëm të vitit 1989. Ushtria Shlimtare e Kosovës e mori hakun dhe gjakun e qindra dhe mira shqiptarve të vrarë e të masakruar, para, gjatë dhe pas luftës dytë botërore, për njërë të veçant atë të dëshmorit të kombit profesor Gjemajli Berishës që përëndërojmë sot, por edhe të Fazlije Grajçevçit, të Shaban Shales, të Afrim Abasit, të Jusuf Gërvales, të Kadri Zekës, të Bardash Gërvales, të Recep Males, të Nëj Berishës, të Bajram Bahtirit, të Zia Shemsiu, të Alia Jetit, të Bedri Sokolit, të Afrim Gjitis, të Fari Fazliut, të Arif Seferit, të Besnik Resilicës, të Hasan Ramadanit, të dëshmorëve të gjurit të kohës e profesor Gjemajliut e të shumë të rënëve të tjerë, por edhe të doktorëve legendarë Ali Sokoli dhe Alil Berisha. Motra dhe vlezër, dëshmorët e këtilë, si profesor Gjemajli Berisha që po e nderojmë sot, që të nderohet për jetë e mot nga brezat të tërë që të dvinë, njërzimi ka të pakët, ndërsa popullu ynë i numëron në gishta. Prandaj, do të pyesja, valë, a është mjaftueshme që vetëm shtëpia e kulturës në Prizren të mbaj emrin e këtij vigani që edhe burgun sërb e ka bërë të pavlerë, pa folur për udhëbashët që ka shpartarluar të gjitha teoritë dhe praktikat të ndeshkimit shpirtëror dhe fizik të të përgosurit politik shqiptar? Prandaj me këtë rast,
do t'i drejtohesha të parit të qytetit të Prizrenit. Shumë i nderuar kryetari i komunës, profesor doktor Ramadan Muja, kam nderin e madh të ju ftoj publikisht që duke shfrytzuar kompetencat tuaja ligjore që ish shkollën Dimitrije Tucović, në ambjentet e cilës u arrestua para syve të nxënësve të tij, shkolla që sot mban emrin e Imer Prizrenit, ku ka dhënë dikur mësim për vitet e tëra dhe shumori kombit, t'i aveni emrin profesor Gjemajli Berisha. Dhe jo vetëm kaq, i nderuar kryetar profesor doktor Ramadan Muja, në flamurin e gjatë mi kilometrat të tërë që e bartët në Prizren me rastin e shpalljes pavarësisë Kosovës, që ishte një gjest shumë madhështor, dhe besoj se do të mbetet gjatë në memorin e kombit si një ngjarje rrallë, aty në ballë të flamurit kombëtar qëndron emri i artë i profesor Gjemajliut. Andaj, ju propozoj gjithashtu që trupin e dëshmorit të kombit, profesor Gjemajli Berisha, ta dërgoni me ceremoni madhështore nderimi e respekti atje ku prehet nderi i kombit të varrezat e dëshmorve të kombit. Të nderuar pranishëm, nuk do të ndjehemi qetë nëse kryetari të komunës së Prizrenit nuk do t'i kërkoja edhe një emërtim që do të na bënte nder në tërë Kosovën e veçanërisht qytetit të Prizrenit. I nderuar kryetar profesor doktor Ramadan Muja, doktor Ali Sokoli, që ka kundërshtuar ta nënshkruaj aktin e vetvrasjes së patriotit të madh nga Drenica, dëshmorin e kombit Fazi Grajçevsi, populli dhe qeveria ka përjetësuar duke dhënë shkollës mjekësisë në Prishtinë emrin e tij. Ndërkaq, doktor Halil Berisha, që ka kundërshtuar në shkrimin e vetvrasjes së dëshmorit kombit profesor Gjemajli Berisha dhe pas një muaje gjysme është helmuar nga kriminalet serb, nuk i është bërë deri sot edhe pas 20 viteve asnjë ndërim publik. Unë sot ju propozoj që shkolla e mjekësisë në Prizren, që mban emrin Luciano Matroni, ku ka dhënë mësim doktori i pavdekshëm, të merrni mendim dhe të emëroni me emrin doktor Halil Berisha. Duke nderuar të rënët dhe gjakun e derdhur për liri, dëshmojmë se meritojmë të ecim vertikalisht dhe me nder për krah popujve të lashtë e me kulturë të tërë botës. Lavdi dëshmorit kombit Gjemajli Berisha, lavdi dëshmorëve të kombit. Faleminderit.